Pyetja e dytë. Biznesi im ka stopuar. Nuk po arrit dot të kap 3 milion euro. Ka ngjecur në këto shifra dhe nuk po rritet. Çfarë duhet të bëj? Kjo është një pyetje interesante që shumë shpesh e kam hasur në disa momente të ndryshme të biznesit. Shumë biznese ngjecin tek 100.000 euro, 200.000 euro dhe nuk çajnë dot më. Duan të shkojnë tek 1 milion dollar, por nuk shkojnë dot më. Shumë biznese ngjelin të 1 milion dolar dhe nuk qajnë do të më, nuk ikin do të më te. 2, 3, 4. Shumë të tjerë janë 3 dhe nuk ikin do të më te. Në varsit të biznesit që ti ke dhe në vaz të statit që ti ke të momentit që ti ke, unë mendoj që ti duhet bësh një analizë të përgjithshme se ku ndodhet biznesi jo tani në bazë të formularit të check-upit. Unë kam ndërtuar një formular i cili bën të mundur që ti të analizosh biznesin tënd në ato treguesit kryesor se cili është stadi që tani biznesi ju të ka. Shumë vetë më thonë, unë jam shumë i suksesshëm, jam shumë mirë, jam shumë mirë. Çështja është ti mund të jesh shumë mirë, po për sa kohë? Për sa vite? Për sa muaj? Për sa javë? Njëherë ndodh që ti mund të kesh fituar një kontratë të mirë, një klient high ticket shumë të mirë. Edhe në ato moment që ti je, thuaj jam shumë mirë, jam shumë i suksesshëm edhe po ecim përpara. Gjithë helbi është që sa e ke të parashikueshëm biznesin. Biznesi është një sistem, mbajtje premtimesh apo është një lloj sistemi i cili ka të bëjë me bërjen e disa proceseve të ndryshme me qëllim që ti të marrësh një rezultat të parashikueshëm. Për shembull, supozoj un po bëj një reklam ose po bëj një marketing, edhe di që nga kjo gjë që do bëj, do përfitoj kaq rezultat. Thelbi është që nëse un nuk shikoj shëndetin e biznesit tënd, atëherë un nuk mund të t'jap dot një analizë të them se çfarë mund të bësh edhe si mund të ecësh përpara. Problemi që un kam është që më përpara duhet të diagnostifikojmë njëherë problemin, si është cilësia jote e licave, sa lica të të vinë edhe si të qarkullojnë, si është ajo pjesa e procesit, sa klient ke ti të kënaqur dhe sa të vinë, cili është modeli jote i biznesit. E dini çfarë? Ka shumë pronarë biznesesh që kanë një biznes të rrëmujshëm. Kur them të rrëmujshëm, është një biznes i cili është komplet paradoks. Ai ka klient high ticket, ka klient low ticket, ka dhe klient kështu që nuk e di asë vetë çaja. Dhe në këtë lloj forme, ti kësa po ke krijuar një paradoks shumë të madhë ndërmjet ajkës, luksit dhe ati të standardit të ullët. Një biznes nuk mundet dot që të punoj në dy standarde, dhe në standardin high class dhe në standardin low class. Pse? Sepse çështja është e pozicionimit në treg. Për shumë, nëse do marrë një markë, njëp një markë të shtrejnë, për shumë Armani, me njerë ose Porsche, ose Lamborghini, janë marka, janë brendet të cilët janë pozicionuar në high class, ose Rolex, është high class. Atëherë, në qoftë se ti je pozicionuar në këtë lloj brendi, ti nuk mund dalësh dot brende më të lira, nuk mund të punosh dot me më të lira, me gjëra më të lira. Pse? Sepse konsumatori është i pari që do të thotë, po kjo, ç'është kjo? Nuk funksionon kështu. Ti do të pozicionohesh si brandi high class, high ticket, apo do të pozicionohesh si brandi low class, edhe themi, pa, hajde, natyrë shesim, ku një gjonë dhe gjithë se ku jam, që mos jam. Të i modelit biznesit parashikon dhe përcakton shumë mirë se cili është klienti ytë dhe kë treg ti shërben. Në gjëse mendonë se ti për i shërben gjithve edhe mendonë që të gjithë janë klientët e tu, shumë pronar biznesi e bëjmë të gabim. Atëhere, ky është gabim numër një që unë të sugjeroj që ti ta riparosh me njerë, urgent. Ti nuk mund të studiosh dot të gjithë klientët e planetit. Ti nuk mund t'i shërbesh dot gjithë banorëve të planetit. Por ti mund të bësh një kategorizim, një specifikim edhe t'u shiko. Ky është fokusim, ky është target grupi. Sa më specializuar ti tregu jot, aq më fitim prurës është. Imagjino, nëse ti do të ishe një doktor i përgjithshëm.
Edhe ti merresh me gjithë pjesën e organizmit. Okej, mirë. Ama, në që se ti do t'ishe një doktor, kirurg, që merresh vetëm me bypasset, vetëm me zemrën. Si do t'ishte biznesi jutë, ose si do t'ishte të armës, po? Pra, sa më ngusht tjetë diapazoni jotë, aq më shumë high ticket ose aq më shumë lartë ti je. Në që se ti je për masën, atëre për masën është një loj modeli biznesi që nuk është i keqë, nuk di se qarë biznesi ke, por thelbi është tek pozicionimi. Në qoftë se ti ke ngjecur në 3 milion euro dhe nuk po hecën më tej, shikoj një herë pjesën e pozicionimit të klientëve. Edhe shifi pak kategorinë e klientëve që ti u shërben, edhe ku mund të shkosh. Mund të çash duke hapur një kategori të re klientësh, mbase high ticket, mbase low ticket, apo mundet që këtyre klientëve që ti ke, këtyre personave ose këtyre bizneseve që ti u shërben, i shërbesh më mirë, i shërbesh më shumë. Biznesi nuk është jeta jote. Ti nuk je biznesi. Dëgjoj shpesh të nga pronarë biznesi që më thonë, e si ko, se unë të si më ka ra, tati të si, dhe janë të këtë biznes, e s'kam qatë bëjë. No, që se ti të ka rënë fati, të ka rënë trashgimia, edhe nuk, ose për ato mosh që kishe dhe për moment që kishe ka atë biznes, ti nuk mund të rishë do të gjithë jetën në një biznes e të shpelqenë ose që nuk ka të ardhme, nuk ka të ardhme, nuk është scalable. Shë që ti nuk e biznesi atë. Por, supozojmë që ti e shikon biznesin tënë që shumë fitim përurës, atëre specializohu në një grup klientësh të cilët ti mund t'i shërbesh shumë mirë, ata e kuptojnë shumë mirë produktin tënë, shërbimin tënë, e vlerësojnë shumë mirë, dhe ata janë shumë të knaqur me ty dhe janë krenarë për ty. Dhe mburren, e thonë shikoj se unë kam produktin Armani, apo unë kam makinën Lamborghini. Kurse kur je një biznes i cili nuk ke një pozicionim të fort, në treg, je si të gjithë të tjerët, këtu është vështirësi shumë e madhe, sepse tregu është i mbytur, është i tejmë mbushur me produkte dhe me shërbime. Duke qenë i tillë ky lloj tregu, atëherë ti nuk del dot, nuk çan dot, nuk ngec dot, nuk ngre dot kokë, nuk diferencon dot, nuk të mban më ndjeri dhe ti je destinuar që të falimentosh ose që mos të kesh një rritje që ti do. Kështu që këshilla ime për ty është që nëse ti ke stopuar, biznesi të ka stopuar në këtë lloj niveli, atëherë analizo mirë klientët e tu, pozicionimin, pra modelin e biznesit tënd, si dhe se jo, mund të bësh një business check-up, mund të bësh një analizë të përgjithshme të biznesit, mund ta bësh me një konsulent biznesi, mund ta bësh me një business coach, mund ta bësh me, nuk e di, me persona të cilët janë të autorizuar, pra janë ekspertë të fushës, dhe ai mund të krijoj një lloj mënyre se si pra një analizë e përgjithshme se si ti mundet të evidentosh çfarë të çalon, çfarë të çalon, edhe çfarë ti e ke fort. I pyet shumë shpesh bizneset edhe i them, çka ke ti më mirë se të tjerët, çfarë bën ti më mirë se të tjerët, çfarë je ti më i fortë se të tjerët, dhe përgjithsisht më thonë, "Ah, produkti im, produkti im, produkti im." Nuk po flas për këtë lloj gjëje, produkti im apo shërbimi, po flas për diçka tjetër, po flas për një sistem që biznesi jote ka dhe shumë i fortë. Për shembull, një sistem marketingu ose një sistem shpërndarje, ose një sistem komunikimi me klientët. Ka gjëra të ndryshme, specifike, të cilat biznesin tënd e bën të suksesshëm apo shumë të suksesshëm. Dhe për ta mbyllur, do të shaptoja që në qoftë se ti ke ngjetur në këto shifra, shiko zonën e influencës. Je një treg lokal, edhe në basë dhe të shkosh në global, apo je një treg shumë global dhe nuk po di se nga po të vjen shqitjet, apo nuk po të vjen ajo zona jote e fort. Okej? Okay? Kështu që bëj një business check-up, bëj një kontrol shëndetit të biznesit tënë dhe më shkruaj sërish. Të presë.